prindërit e mi nuk kanë pas shkuar fare me sistemin e kaluar. Kanë qenë njerëz shtresës mesme, nuk kanë pas asnjë lidhje me komunizmin, votojnë 27 vjet Partinë Demokratike, deklaratë publike. 27 vjet çfarë do të thosh aty, ata vazhdojnë votojnë Partinë Demokratike. Çështja është që ata nuk kanë më besim. E kupton? Pra, kjo opozita sot nuk i krijon më besim më zotri. Dhe ky është një problem i madh. Asnjë në pallatin tim nuk den protestë. Ata dalin, protestë do të shkapin. Tim nuk den në protestë. Asnjë në pallatin e prindërve të mi nuk den protestë. Po kush janë që do dalin protestë pra? Këta janë të organizuar. Janë ca njerëz që kanë humbur vendet e punës, janë ca tjerë që kanë ca interesa të tjera. Asnjë nuk është popull i del protestë. Po pra, atëherë kemi një problem. Kemi një problem. E mbyllim. Mbyllim. Nuk duhet të eksagjerojmë. Jo, çështja është këtu shumë e thjeshtë. Qytetarët e Tiranës, pra qytetarët e Tiranës janë pjesa zemra e Shqipërisë. Nëse nuk ngrihet Tirana, lehet famë Iran që vin nga Gramshi, nga tjetri, edhe do vinë Tiranë për i ditë ata me autobus, një sekundë. Po një sekundë, me janë të mirë ata në jetën e vetë, po po them. Patjetër Tirana duhet të ketë. Okej, edhe një herë. Pra, vinë ta njerëz me autobuza, do protestojmë datën 27, do ikin prapë në shtëpinë e vet ata dhe mbyllet protesta. Po pse është shtëpia atyre, nuk është Shqipëria? Më fal, të lutem. Po Shqipëria është më po. Do duhet vit çdo ditë. Kamera, do vit.